Bashkëpunimin, të cilin Serbia shpesh herë ka refuzuar, ja ka kërkuar Kosovës së fundmi. Bëhet fjalë për kërkesën që Beogradi ka sjellë në Prishtinë, që autoritetet kosovare t'ia dërgojnë Serbisë provat për Milan Radojčićin, i cili udhoqi grupin serb që kreu sulmin terrorist në 24 shtator të vitit të kaluar në Banjsk të Zveçanit. Por qeveria e Kosovës e ka refuzuar këtë kërkesë. Ministria e Drejtësisë ka thënë për televizionin Dukagjini se kërkesa është e kundërligjshme. Po ashtu, si pas kodit të procedurës penale të Republikës së Kosovës, vetëm organet gjyqësore të Kosovës kanë juridiksion të hedojnë dhe e gjykojnë çështjet që pretendohet të jenë kryer brenda territorit të Republikës së Kosovës. Ministria që udhëhiqet nga Albulena Haxhiu sqaron se kërkesa është në kundërshtim me nenin 85 paragrafi 1, nën paragrafët 1.2 dhe 1.3 të ligjit për bashkëpunim juridik ndërkombëtar në çështjet penale. Kjo dispozit parasher refuzimin e kërkesave të tilla nëse ato rrezikojnë të cenojnë sovranitetin, sigurinë, rendin publik ose interesat e Republikës dhe janë në kundërshtim me sistemin juridik. Më pas tetor 2023, sipas ministrisë, Prokuroria Speciale e Kosovës i ka kërkuar Serbisë ndihmë të ndërsjellë juridike, përmes së cilës kishte kërkuar grumbullimin e provave, por asnjëherë nuk ka marrë përgjigje. MD-ja tutje shpjegon se Prokuroria e ka bazuar kërkesën në faktet se terroristët ishin trajnuar e armatosur në Serbi, kishin planifikuar sulmin nga Serbia nga ku kishin hyrë në Kosovë dhe më pas ishin arratisur në Serbi pas kryerjes së sulmit. Serbia duhet i përgjigjet kërkesave për dorëzimin e kriminelve në mënyrë që ata të përgjigjen para drejtësisë Republikës së Kosovës. Po ashtu, duhet të bëhet një hetim ndërkombëtar në raport me bazat e trajtimit të terroristëve në territorin e Serbisë, përfshirjen e Serbisë në financim dhe furnizimin me armatim të terroristëve. Një ditë më parë, ambasadori amerikan Jeffrey Hovenir në një intervistë për Radio Evropa e Lirë tregoi se është bërë një kërkesë e tillë nga Serbia. Again, on a political basis, I would hope. Sërish në baza politike do të shpresoja që qeveria e Kosovës t'i përgjigjet kësaj kërkese, sepse dëshironi që të siguroni që të ketë ndjekje penale dhe që zotri Radojčić, si dhe të tjerët që ishin të përfshirë, të japin përgjegjësi për veprën kriminale. Bazuar në marrëveshjen e vitit 2013 ndërmjet Kosovës së Serbisë për ndihmë të ndërsjellë juridike, të gjitha kërkesat e shteteve për shkëmbime gjyqësore bëhen përmes përfaqësuesve të Bashkimit Evropian. Televizioni ka pyetur për këtë kërkesë të Serbisë edhe zyrën e BE-s në Kosovë, e cila poshtë që ka konfirmuar pranimin e saj, nuk ka dhënë më shumë detaje.